Banorët e Plykut në Fier vijojnë protestat kundër ndërtimit të landfillit të përpunimit të mbetjeve të zonës. Ata thonë se nuk do të rihiqen nga protestat derisa të anulohet projekti. Banorët ngrenë shqetësimin se ndërtimi i landfillit do shtojë helmet në ambient dhe do ndikojë në jetën e tyre. E bëjnë dot jetën atje. 20 vjet, më 20 vjet të punuar. Shumë mirë duan ta bëj ka kodra, ka pylle, ka toka shteti plot. Neve atje do vdesim para makinave ku të vinë. Edhe nuk i lem. Po që të vinë tani, e të grumëllojnë plerat, edhe impiante përpunimi edhe djege që mund të bëjnë, këte nuk e durojnë dot. Përse të ambilgojnë, unë i kam 50 metrë mbrapa shpis, më reti, i kam 50 metrë mbrapa shpis, kam fëmi të vegjë në shpi, përse të ambilgojnë unë? Kur ka shumë vende bosh, ke pyllin e shëllis atje, s'ka zbanes ashtë 12 km larkë qytetit. Burën e t'vejt vëjtemi atje, që është këpune? Se me zorë të amash tokën tim atje, ta ka dhe në shteti, ku a gjeti shteti tokën? Birej, 60 hektar tokë i ka marë vje verë dhe qytetit, 20 i kanë marë varezat dhe 50 i kërkojnë t'i marin këta, që ngeret me 16 hektar tokë. Protesta e banorëve të Plykut u mbështet dhe nga Partia Demokratike e DGS Fierit. Kreu i saj Luan Barçi bëri thirrje që të premte në orën 9 të mlidhen para bashkisë për të kundërshtuar projektin e ndërtimit të landfillit të përpunimit të qindra tonela të mbetjeve të zonës.